Ushtrimi i katër thot, shpjeguni rastet e përdorimit të piqëditjes tani. Përcaktoni rregullën pra. Nga aja deri tek fëja, rregullat që i tham pak më lart pra. Mirë, vazhdoj me shembullin e parë. Po sa kujtime të ëmbla e të bukura ja pushtuan mendjen e zemrën atë qasë zanës. Pra, këtu kemi rregullën A. Pse? Kemi një fjali dëftore thirrmore dhe vendosim pra pikë çuditse dhe pikërisht pra kemi rregullën A. Për sredhe tek e dyta kemi pra rregullën A. Më pas ke zgjidhur një problem të madh, përsëri kemi pra një fjali dëftore thirrmore dhe vendosim pra A sepse i përket rregullës A. Kështu do t'i zhvilloni edhe ju më poshtë. Ndërsa ushtrimi numër 5 dhe 6 do t'i kemi për detyrë shtëpie. Ushtrimi numër 5 thot, vendosni pikë çuditjet atje ku mungojnë, edhe kur shoqërohen me pikë pyetje. Shohim parën. E ku mund ta mbaj ajo gjithë atë çantë? Thaj, këtu vendosim pra pikë çuditse. E dyta, po ku humbet kështu more djem? I çortoi gjyshja. Tu kemi pra dhe pyesim edhe çuditemi, pra vendosim pikë pyetjen dhe pikë çuditsen, dhe kështu me radhë i plotësoni ju vetë. Po kështu edhe gjashta, vendosni shenjat e piksimit që mungojnë. Ua, buqiti sala, tu kemi pra piqudice. Pam, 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 ushtoj arma ati. Për sëri pra kemi piqudice dhe në fund kemi pik. Po kështu dy fjalit e tjera do t'i zhvilloni ju vetë. Atëherë, ju uroj punë të mbarë, besoj se u kuptuam, për çdo gjë mundeni të më kontaktoni në qoftë se keni ndonjë pa qartësi. Punt mbar.